Ornella, si ka shkuar ky sezon për skuadrën tuaj, për të folur në pas edhe për kundërshtarët, siç e përmendi dhe Dalipaj? Ky sezon, siç e tha dhe ju, kemi të gjitha ekipet që marrin pjesë në kampionat, por që tre skuadrat e para në renditje janë rivalet kryesor. Sigurisht që ne dihet që objektivi jonë është titulli kampion. Nuk themi që është e lehtë për të arritur këtë gjë, është e vështirë, sepse vetë skuadrat me njëra tjetrën janë aty, por që ne po punojmë dhe tani që ka filluar dhe faza e tretë, sa vjen dhe ekipit po përmirësohet për të arritur drejt titullit kampion. Është shumë i rëndësishëm. Ketjona, e besoni se mund të kurorzoheni kampione pasi sa po prezentova Dalipajn, e përmendi me njëherë që flamurtari është pretendenti kryesor, por flasim për garën. Besojnë se Partizani ka ato mundësit për të shpallur kampion në fund të këtij sezoni? Unë mendoj se Partizani ka të gjitha mundësit për të shpallur, për të fituar titullin kampion, dhe mendoj se jemi drejt asaj rrugës.